Fitoria e fundit e vllaznisë në ndeshjen ndaj Ignatjes, por edhe shkarkimi i Çati Posmanit nga stoli Kuçi Blu ishin temat e diskutimit në emisionin Star Sport, që transmetohet çdo të hënë në ekranin e Star Plus. Të ftuar në studio Samuel Nika, Edmond Doçi dhe Luan Shpuza komentuan rreth ndeshjes, por edhe ndryshimeve të fundit në bankinën Kuçi Blu. Thonë drejtën, vllaznia kishte më motiv se sa Ignatja. Ignatja praktikisht tash në vend parë, erdhi pas një kualifikimet në finalen e dytë rradhazi për kupë. Sigurisht duke na poshtë edhe ne, edhe normalisht që kishte një moralifije ma kështu, ishte ma në rehati, në zonë rehatijet. Kurse vllaznisë normalisht ju do të se zban fitoria. Gjithmonë që se shohim që ekipet shkojnë keq në përbo, gjithmonë e të pësën të një edhe kështu që në usta dhe nëzitume mund të ishte, sepse në to momente nuk janë asiherë mirë në rrimet e trajnerëve, por në është edhe vetë fakti që përvërsisht se që tipi e more gjitha të pike, gjitha të neshe, neshe të fundit kanë lanë për dëshuru shumë edhe për të shohin pastaj normalisht edhe eliminimin nga kupa edhe nuk janë fakt. Që tipi ishe një burri që vjen nga shkolla Jugoslave, kena thonë 20 herë, për mendimin të mjame mendimin e kolegëve në bane nga bim se lagunin për 3 javë. Ajo neshe Ignatja si ishte Ignatja në tje, sepse në dështume për kupë, dikush do të bëhet e korban, pas 6-7 javëve të lëkundshme, po Çativi ishte një burrë me mresa. Në këtë emision hapësirë kishte edhe ekipi i Turbunit, ku ishte i ftuar në studio edhe një nga futbollistët e kësaj skuadre, pikërisht mes fushori Claudio Leka. Ishte një rival direkt, ishte për me konsolidu vendin e 4 dhe ja rritme të shëllin neshje më Adriatiku në presim play-offin. Me të vërtet që këtu e gjeta vetë, njëm shumë mirë, edhe rezultatet po ecin. Star Sport në javët në vijim do t'jetë si zakonisht çdo të hënë në ora 21.